Çdo imam e ka borxh me t'i thanë qëto fjalë, maje men qëto dy gjana. Nuk ka hajr i fesë që është përhap te njerëzit, domethënë e dinë njerëzit, e veprojnë njerëzit, veçse e kanë tregu imamat. Imamat janë bo shkak edhe është përhap te njerëzit. E para, këto a dinë njerëzit. Edhe e dyta, nuk ka devijim, dalalet, risi, që është përhap te njerëzit vetëm para sajna është naj imam që u kanë dikun nëpër katune dhe ua ka mësu. Domethënë, edhe hajrin edhe sherrin në fe ja kanë mësu imamat njerëzve. Nuk u çu kurkush prej xhematit me thonë mu po m'teke qështu po veprojmë. Jo, jo. Imami është çu i ka thonë qështu po veprojmë. Këto e dinë njerëzit. Këto e kem parë që edhe na që folëm për fe me ua tregu që po, kjo është e vërtetë. Çka i bjen kjo? I bjen kqyr pi kuna pe mëson dinin. Nuk di qysh me thanë ma ndryshe. Kqyr pi kuna pe mëson dinin o vlla. Nuk ka devijim, veçse dikun e ka një imam përmas. Po edhe nuk ka hajër që është përhap te njerëzit, veçse Elhamdulillahi Rabbil Alamin ka dikush që ua ka tregu njerëzve fenë. Domethënë kjo nuk është akuzë. E në qoftë se nihesh i akuzum, atëherë nuk është faji jem. E në qoftë se nihesh i lavdrum, atëherë Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Pe din që unë për këta s'kam faj, që po të them këto fjalë. Ama borxh e kem, secili që flet për fe, me ju kallzu njerëzve që po, qështu është. Qështu, kjo është realitet. Këto e dinë njerëzit. Domethënë, gjaje, cilën dush, dalalet, cilën dush, risi, cilën dush diçka që s'ka bazë në fe, kqyre. Ki me pa, qaj imami që ju ka thanë. Ose nuk është qështu. Funi me këta, kjo është e vërtet, kështu që kujdes, pe kujna pe mësoni fenë e ju. Me qëtë fe, keni me dalë para Allahut Azze ue Xhel. E ke pa, një diçka me ble në pazar, koncentrohemi, kqyrim atje, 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 Ku e ka marrë kë a ban pak me provu je tu ble në pazar o vlla edhe koncentrohesh e dinin ka thanë po thot duhet me kqyr pe kun e pe mëson fenë tonë o musliman ti e unë e secili prej neve e me qëta ke me dalë para Allahut Azze ue Xhel po na s'po dina këshilla jem kur nuk din kan me ngu është qikjo lute Allahun Azze ue Xhel Allahume unë du me mësu fenë du me mësu fenë taman qysh është e maje men ka me ta mundësu Allahu Azze ue Xhel me ngu pe dikun që ta mëson fenë Ama në qoftë se ti në zemër e ki unë pe du dikan me ma mësu fenë, po po kam qef dikush që pak, pak aty n'darsëm, pak vjen kcen me mue, pak nuk ma, nuk ma vështirëson qështu. Atëherë ki me pa, ka m'u lidh zemra jote me një imam qësi, që vjen n'darsëm kcen pak me ty, pak që të hin kafe, kanjëherë një muhabet që të vjen marre me ni, ka të fare. Po kam qef qështu me fol me musliman, se e, Nuk kem nevojë me fol me me gjuhë që s'na merr vesh kush. Kjo është problem, o vëlla, kjo nuk është kjo nuk është ne nuk nuk jem na tu ligjëru, ne jem tu munu me nimu vllaut tonë, edhe vllau jonë është tu munu me na nimu neve që kur dalim para Allahut Azze ue Xhel me kanë të paqtë. Nuk është punë ligjërimi në fe, unë po tham e kështu sa i mençëm, këto janë s'i vijnë kërkujna këto. Asnjë as janë të mençëm, asnjë s'dim kurgja, sikur të mos na kish mësu Allahu Azze ue Xhel. Allahu Azze ue Xhel i ka thonë Muhammedit alejhi selam, Ma kunte tedri mel kitabu wa lel iman, s'e ke di çka është libri, e s'e ke di çka është imani, e unë po pretendoj që di diçka. Jo, musliman. Krejt jem të paditur, mundohemi me lexu prej dinit Allahut Azze ue Xhel, me mësu diçka edhe me pasu, e qikaq. Edhe me u pregatit me dalë para Allahut me ato çka kena mësu.